Po si eshe një ta dy, a film kërë që? Po si eshe një ta dy legendat? Se di ku qesh? Te shivik të dhe shëft malen Zyliha Miloti. Besnik Çinarin, që ka nërë me, po, ashtë ne. Më besoni jam super, një ma i lumë dhe në ma me fatë botë, për zotën. Legenda flet vetë, me kam të tia kam bo kjarën për veti. Mas të këtonë shasuj të du, si të du, në asaj, aha. Shusi. Ja, Shkoda ka i alë i vest mirë, që nuk të thotë mas krove. I këtë, e kanë kuptu, të shkë, ka ko që e din, janë janë direkt. Me shtë ki kënë para krove. Mënë në thamë personalisht, mënë keni në ru që jeni këto. Pa të jetër marë, për ja bjo në gjeni. Besë, të cila pjesë me nënë me i këshpinë, të filmit? Sa ta shumë? Unë vërë që së kam që të bëjdy se i ku. Ti bukur ditë të desh, dhe ndje njaske, por shumë ditë të shprehësh, ti s'flet as një herë, por fjallë të ngrota thua, dikush kur të duron, bitu ka shkruar të dua. Sa do ti të mos dyshkesh, se shumë ke për të thënë, ndaj zemra që kam pranë, ndaj zemra që kam pranë, të vyshkesh ty s'të lënë. Ja, po, zoni, mjaftë një bugur, e? I në rritmi të kongë, që të bërë? Bravo, i një të mirë. Për ju vlenë të amane e fjallë, për ju tre falemnesh që egzistoni, falemnesh që kam jetu kohën duj, edhe me babe që unë kam najme i të njerëz, kam qesh me ta, kam këmë me ta. Kër më dosht, edhe një... Nga keni rritë, për zote nga keni rritë. Në vlonë, në vlonë. Që stonë për shemull vlurë, që stonë vlorënjatë. Vlorënjatë, po dojnë vlorënjatë. Pa lene të shimë, asë të kapatisa dhe ashtu edhe komës duhet mi thonë këmbës. Lanës, lërë. Këmë të shemë, asë ta ima të... Këmë qytetë. Ullu, ullu.